Mirë, ja u rikthyem, mirë mëngjes. Rikthyem, dhe na është bukuruar studio. Sigur jemi për vizitë, më duket. Neve. Sigur jemi ne për vizitë. Po kush nuk e di pse më duket kështu sot. Por na është bukuruar me të vërtetë studio. Ato nuk që delindën e kemi, po, delindën e kemi tonën. E kemi ne. E dimë. E dimë, e dimë. Është në shtëpinë e saj. Një gjithësishme ne Deliana Topulli, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Edhe Madi Selimi, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Regjisor një gjithësishme. Mund do të them mirëmëngjes, mirëmëngjesa. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Po si bukur ajo, se ty direkt kemi nga syt mirëmëngjesi goca. Nga 5-3, tre mundëm, sepse dhe të e nëjtë zirë. Ja, që keni diva. Shumë suksese për shfaqjen tuaj, shumë komplimenta gjithashtu. Keni të rrëshur një publik goxha të gjërë në ditët që ne lam pas, por duke nisur nga sot do të kemi sërish komedin të vendosur në teatrin eksperimental. Po. Tani ndani tek apo çift. Kush e fillon? E bum 52. Fjatë flasi Madi, regjizori. Hajde, Madi. Atere, patëm një sukses shumë të madhë gjatë ditëve të kaluara me premierën dhe sot dhe nesër do t'jemi në teatrin eksperimental në orën 8, pra 29:30 dhe pasaj do t'a rikëthejmë prapë në qëndrën Kristal me datë 3, 4 dhe 5 maj. Në orën 7. Në orën 7. Ma di ke shënë ti që i ke bërë përzgjedhjen e kastit aktorëve dhe pse ke vendosur për pikërisht këto vajza për t'i bërë bashkë. Jam shumë kurioze. Çfarë pete secila? Çfarë pash tek secila? Atëre, me Delindën është bashkëpunimi im i dytë, me vajzën tjetër, me Ermelën, po prapë kam bërë disa bashkëpunime me të, dhe gjithmonë kur një regjizor merr një pjesë teatrale, lexon të vinë disa imazhe dhe normalisht thua ku do t'ja jap për shtatë roli. Po, për shtatë të roli. Dhe mendoj që kam bërë një zgjedhje të mirë. Është Jorida Meta, aktore, është Ermela, Anila Balla, Deliana, Daci Egër. Kështu i ngeli tashmë. Kështu i ka ngeli. Dhe Deli. Dhe kemi bërë një punë goxha intensive, një muaj e gjysëm gati, punë për ditë, pas një ditë pushim, dhe mendoj që ka dalë diçka e bukur, të duhet vini ta shikoni. Pa tjetër, ne premtuam publikisht, duhet të kishim ardhur me kohë, por po vim të eksperimentali. Po. Zgjodhëm, bëjmë respektin ndryshe. Indian Party duket sikur është flitet për një party, për nga këto që shumica e shqiptarëve janë mësuar, thonë që çfarë do të shohim ne te kjo Indian Party? Është një komedi, është një shfaqje indiane e risjellë këtu në Shqipëri? Na tregoni pak më tepër për publikun. Atëherë, komedia është komedi italiane, është shkruar nga një mik i Madit, nga një aktor italian. Është një aktor italian i cili ka bërë këtë, ka shkruar këtë bocet duke u bazuar në fakt në personazhe reale, sepse ai është rritur nga një nën beqare dhe thoshte kur isha i vogël mblidheshin në shoqet e mamas dhe unë dëgjoja se çfarë thuaj ato. Vërtet, okay. Po, dhe kështu që ka shkruar këtë komedinë, është vënë në teatrot italian dhe ai e ka bërë dhe film. E ka sjell dhe film. Pra nuk është se thjesht atmosfera që krijon, se në të vërtetë është një fest beqarie. Pra është një fest beqarie që organizon një tjetër mikesh e jona, e rrethit ngushtë e cila nuk shfaqet kur, gjatë gjithë shfaqjes. Vetëm në ju jeni shoqet atë. Pra janë në pritje të personit që nusja nuk na vjen kur, nuk vjen. Nusja vetëm na merr në telefon edhe na. Edhe kaq, edhe mos thuaj. Kam gjithë lumturinë. Au. Me kë i themi ne? Si, si, si. Vajza më në fund, ja me dashuruar, po me kë më i themi ne? Nuk e thot. Apo e thot? Jo, e thot. E thot, pa të shifin nga afër. Jo, ai që mashkulli që do martohet, partneri që ka zgjedhur është ai që ka shkuar me të gjitha ne. Do me thot për dashin e egrit. Përveç dashit. Na more dhe Linda, na more të qatë. Ka shumë e gjëra. Na more. Pas ka shumë e gjëra plot. Deliana, në trego pak më shumë rreth rolit që keti, se që nga vajza më e mirë atë. Më e mirë! Roli më shumë i ka. Një datë si pa prej.
Kristiana është ngjyra. Rodiana është Ristjell. Sepse Kristiana Ristjell të gjitha ngjyrat e Ilberit. Që ka edhe në fishta. Kështu që e lëm të nën kuptoj gjithë ngjyrat e Ilberit. E qartë. Ai që kuptua besoj. Qartë, qartë. Dgjoj, unë doja të thoja diçka që roli i Kristianës përcjell një mesazh shumë të fortë. Në fund fundit ne duhet të pranojmë njerëzit ashtu siç janë. Patjetër. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për kohën ku jetojmë, për epokën që jemi, për ndryshimet që ka sjell gjithë teknologjia, gjithë jeta. Kështu që mesazhi që përcjell personazhi Delianës është shumë i rëndësishëm. Pasi dashuria është e bukur në të gjitha format. Në të gjitha format. Patjetër. Animati pse ia ke dhënë këtë rol Deli? Se është si Daci i Egër. Sepse është një vulkan që vetëm shpërthen gjatë kohës. Dhe ndërkohë do duket kaq shumë reale dhe e kohëve edhe të sotshme është gjithë komedia apo jo. Shumë aktuale. Shumë aktuale. Është shumë aktuale sepse në fund të fundit këto janë katër shoqja fëmijërie, katër shoqja adoleshence. A nuk ndodh kjo në jetën e përditshme? Ndodh në jetën e përditshme dhe secili prej nesh, si publik, që gjëndet aty, mund të gjej vetën të këse cilin personaj. Unë jam kurios për këtë pjesën tashmë që ka dalë në skenë, është ka pasur në një incident vogël, në një harres në base që mund të këtë ndodhur aty, ose në një gjej që mund të këtë dalë jashtë plani. Jam profesionistë vajzat re. Jemi profesionistë re, ja do të tregoj në natën e tretë. Po, janë gjera këshu që mund të ndodhur. Natën e tretë. Në natën e tretë, për shembull, ishte një moment që unë kisha batutën që po, jam e dashuruar me një njeri të egër, me një njeri ujk. Dhe unë me idenë që e kisha thënë batutën dhe pas meje kishte Nila, kolegja jonë, që thoshte një njeri ujk apo një njeri polar, një ari polar, specifiko të lutëm. Dhe unë me idenë që ja kisha thënë, edhe ha Nila i thash. A po tha, se u kujtova. Në fakt ajo nuk e kishte batutën, e kisha unë. Dhe unë u detyrova se një jetë në skenë. Fap e kapa dhe njerë aty ku ishen, po janë gjëra që ndodhin edhe. Që janë lezet në vete kam përshkuar. Janë lezet në vete. Unë pra t'li ku e bukra është që kuptojnë vetëm ne. Po, për ju janë kujtimet bukra këto në fakt. Por ama, shkaja e të mërkurës, ishte ajo të cilën të gjitha ne e kemi shijuar pa dyshim. Shumë. Pa tjetër. Ndërko, Deliana, da thua e pak si ishte bashkëpunimi me vajzat? Ishte një gjë shumë e veçantë, se nuk isha punuar ndo njërë në një shfaqe vetëm me vajza. Dhe kisha përshtypjen që si që ndodhë me femrat, që duhet këtë gjëra, por në fakt më ka gjëra. Më ka rezultuar që ishte një punë shumë e bukur, duke filluar nga madhi që ishte bashkëpunimi imi parë, dhe jo se është këtu, po do të them gjithë. Dhe jo i vetëmi. Dhe nga Belinda që është dashja ime, dhe kam fatin që ta kem tani më një partner. Dhe gjithashtu dhe me vajzat e tjera të cilat i njifja, po thuaj se të gjitha, por nuk kisha pasur një bashkëpunim. E kam shijuar shumë si gjë, dhe po vazhdoj ta shijoj. Për Delin është edhe një mundësi e mirë në sensin që ky projekt i solli mirë se vjen pas një kabareti, një spektakli, ka qenë aktore atje dhe ndoshta i kishte munguar teatri. Po. Dhe në fakt figura si puna juaj na mungojnë shumë në teatr. Ju nuk është se keni bërë, si mos Deli nuk është se keni bërë mungesa, jo, nuk është se keni bërë mungesa, por që duke sikur këtu jemi afër publikut, dhe ato që të përshfaqet në teatr nuk ta shfaqet televizionin. Është vërtet, shumë e vërtet. Emocioni, po shkelje, kur them unë, shkelje edhe te ai parketi, ku kërceti çik edhe te eksperimentali, ose te teatri që ne mbaj mend. Edhe kur kërciste ajo parketi, drasa na vinte emocion, le të themi në fund mënyrë. Pak lur, pak perde, pak aromë. Pak era aromë. Nuk jetojmë dot. Aromë dat. Ndërkohë Madi, siç edhe tha Deliana, të gjitha vajzat dhe ato ishte edhe për të ishte herë e parë për ty. Si ishte bashkëpunimi për 5 vajzat? Do të punoj me 4, po edhe me personazhet të me 5 vajzat. Shiko, se ta thuash kështu, të punosh me 5 vajza është e vështirë, se doj që tjetë gjdo kush nga vajzat ka ato tekat e veta, unë duaj kështu, por me thënë të drejtën, ka qënë një bashkëpunim shumë i mirë dhe shumë pozitiv, pas një problem, vajzat kanë qënë gjithmonë në dispozicionin tim, në pro punës, kështu që kemi patur një pun, një frym shumë të mirë, grupi. Janë më të disiplinuar e vajzat në krasime aktorë djemë? Ga eksperienca jote.
A fol që mirë për vajza. Ja zure kusht. Okej. Ti je në ato momente që duhet gjithsesi. Jo, po mendoj, faqe tjetër ka edhe më çuna. Jo, un kam bër bashkëpunim me, jo, un kam bër bashkëpunim edhe me, ka qenë për shembull një shfaqje ku un kam patur vetëm meshkuj. Dhe ishte një sfidë për mua që të zgjidhja një pjesë ku të kisha vetëm meshkuj, me skenograf, me kostumograf, me aktor, vetëm meshkuj. Ka qenë një punë shumë e mirë, por ka qenë një punë të mërësisht e vështirë. Po që kipë të përgjitove të mëshkuja vetëm ma? Jo, ajo ishte sfidë për mua. Jo, nuk, erdi momenti që duhet bëja një shfaqje dhe u gjënda që duhet ishën vetëm femra, nuk është se unë duhet përgjitë vetëm mëshkuja po femra. Kështu ishte kështu rastisi. Pa tjetër. Dhe, jo, besë se kjo kimia pasaj të dalohet edhe ndjetë tek shfaqja që transmetohet. Po, ka shkuar shumë mirë. Për hir të vërtetës, shiko, në produksione private, ndodh. Rrethi artistik në kryeqytet është aq i vogël sa tani ne dihemi, njihemi me njëri tjetrin, dihen edhe ato mërit, ato fërkimet, ato xhelozitë që kanë, por në këtë projekt atmosfera ka qenë shumë e mirë, rezultati duket. Po, pa mos marrin veten në sysh. Por ju jeni profesionist, shpeshherë mund t'ju qelloj që edhe të bashkëpunoni me aktorë të tjerë që mbase ju mund të mos keni atë kimin e duhur ose atë marrëdhënien e duhur personale për te asaj skenike. Po sa ndikon kjo kimia e mirë për ta pasur shfaqjen akoma më shumë? Shiko, kjo ndikon edhe un them që perfeksioni nuk arrihet asnjëherë, okay. Ne jemi në gjithë jetës në kërkim të perfeksionit, pavarësisht se nuk arrihet. Por teatri, ky profesion ka disa ligje që janë të pashkruara, në sensin që vërtet në jetë reale mund mos kem raporte të mira me madin, ama nëse një projekt artistik neve na bashkon, ju tregon se un deri duhet i them daj. Dhe dati. Dati çfarë? Kështu që kjo është, një profesionist ditë ndaj gjëra, ditë ndaj marrëdhënie, ditë ndaj raporte. Por gjithsesi, ju ka rastisur ndonjëherë që të bashkëpunoni me ndonjë vajzë ose djalë tjetër që janë aktorë, që keni pasur ngritjen përpara? Nuk po themi që nuk keni folur ndonjëherë, por nuk e keni menduar që mund të bashkëpunoni? E plot rast. Jena zisi dashur. Ka ndodhur ta refuzoni një rol vetëm se s'ju ka pëlqyer aktorit? Jo. Roli nuk do ta refuzoj. E di kur asgjë. Jo, e di kur ndodh kjo, kur ti ke një jetë luksi, pra ke mundësi zgjedhje në momentin që ti ke luks të refuzon, në momentin që nuk ke, patjetër. Nuk mendoj që është thjesht çështje jetë luksi, mendoj që është çështje pasioni. Nuk refuzon. Undjafare le të rriqet ai tjetri. Undjafare të rriqet ai tjetri. Pra varet nga këtë vështrim, varet keqe në grup dhe kjo do ndikojë. Kjo është pra ajo që doja të thuaj që juve ju ndikon kjo kimia për ta pasur akoma më lart shpaqjen. Po në rastin që nuk është ajo kimia duhur mbase të step që edhe në batutën që ti do hedhësh me aktorin tjetër për shkak të nuk e ke atë marrëdhënie të stepesh. Unë staj a batutën ashtu si dua, për shëmbu. Aha, ta bëmi. Ndodhin edhe këto gjëra. Qa bën një regjizor, për shëmbu, kër e shef që nuk është sa më si e ronë. Në ato momente, regjizorit do të dali nga i gjami regjizat. Me shafë, për shumë që regjizor, po është edhe një psikolog. është një prind, është gjithë shka, sepse aq më tepër kur ke një cast me më shumë se 2 ose 3 personaj, me 3 aktor, është akoma edhe më vështirë, sepse çdo kush nga aktorët të merë në telefon të thotë shiko, se duhet kjo, se duhet ajo, dhe duhet kesh nerva shumë, të bëta, të të qetësosh. Të gjitha vajzat a kanë zimë shumë jetën, të shfaqe. Të gjitha. Gënjështare! Gënjështare! Në momenti të them të gjitha. Gënjështare! Zirit vërtetat. Jo, në mendorën të pak në dësosht ato që si janë këto. Të pak të. Ato i mbanë më me atur. Shiko, vjen një moment, ato po thoshim brëm, dje po montonim skenën të teatri eksperimental, edhe normalisht duhet bënim edhe ca, duhet mërshim me drita dhe me gjitha, dhe u bë shumë vonë, dhe në fakt e lamë që do të abënim në një moment të dytë. Edhe sigurisht vajzat u lodhën dhe erdhi një moment i thash, e di si është puna, i thash, unë e kam mbaruar punën time, tani jeni unë në skenë, bëj çfarë doni. Shani kokën. Unë kam pjesën e teknikës dhe kaq. Ndërkohë madje është më e vështirë të jesh me vajza profesioniste që janë tritur që njohin skenën dhe të jetë publik që është pak më i kalitur, le të themi në zhargonin e përditshëm, për të parë shfaqjet e tilla sesa në shfaqjet në teatrin e kukullave.
Shikon, mm-hmm. teatrin e kukave është tjetër gjë dhe në teatrin për të rritur, po e them kështu në thonjza, mm-hmm. është tjetër gjë. Teatri kukave unë e kam, do të them, përcjell një tjetër emocion, është një dashuri më vete, sepse të punosh për fëmijët, për atë spektatorin që është aq i sinqert dhe aq i dashur, është aq më tepër që duhet të jesh shumë i sakt me fëmijën, se fëmia mm-hmm. është një spektator shumë i sinqert dhe të gjykon. Po, është gjykuesi më i mirë. Më i mirë dhe më i mirë. Rimurt, ë, dhe ne. Jo, po i bën një swipe up. Bravo, po. Ndërsa ai ka fëmijë do ta mbash shtisur. Dhe komplimentet e mia sepse un jam një ndër ato njerëz që kanë parë faqet të juaja. Nuk e di domethënë. Faleminderit shumë herë, po kjo është një gjë e mirë sepse jeni njerëz që prindërve, po më shumë fëmijëve i bëni të ditur që është ashtu në dietë teatrit, do shkojmë teatrin e kukullave dhe kjo përfitje është bërë, po, është bërë tradit dhe kjo është një gjë shumë e mirë, sepse ne themi vetëm fëmijët nuk manipulohen për t'i çuar diku në një vend, aq më tepër në teatr. Që kjo kultura që është kalitur tashmë tek brezi, është fal jush, ë, fal jush se sa mirë e keni bërë juve punën tuaj. Ose faleminderit. Më desh patjetër të gastoja sepse moj ti. Jo, aty mbrapa. Kështu edhe juve kam parë që çoni fëmijë teatrin e kukullave, kjo është kështu. Po, unë kam çuar Dasantinin, ka qenë shfaqja 3 der kucët sepse skenografi ishte Eldo aty dhe i thash, hajde mami se do shikojmë një shfaqje për fëmijë teatr kukullash që skenografinë e ka bërë Bushi. Dhe me thënë drejtën ishte goxha skeptik, se Dasantini është fëmijë shumë i zgjuar dhe tha, po unë dua tha që të flasin kukullat, tha. Pa, pa. Jo ata tha që i drejtojnë kukullat nga mbrapa. Uh-huh. Por, ishte shumë gjë e mirë, sepse impakti i parë që mori ai, ishte aq i fortë sa atit i ka hyrë në zemër dhe gjithmonë më thotë, mami do shkojmë teatr kukullash. Nëse duhet të thënë, kushtet në teatrin e kukullave janë shumë të mira dhe akustika që është punuar shumë e mirë më pas. Do të thotë që është komode edhe për ne të rriturit që shoqërojmë fëmijët tan pastaj. Eliana ti të bash me vajzën. Unë jam një, që është një kopja jote. Eliana ka vajzën e teatrit. Sa vjeç je ti? Jam 32. Si, mosha nuk tregoj. Ishte kështu, e ka vajzë. Sa vjeç je ti? Harroj, harroj. Nuk do të pyesni sa vjeç është vajza. Sa je ti? Po thoja që unë që e vogël kam shkuar vetë në teatrin e kukullave shumë dhe madje jo vetëm që thoja mami dua të ikin teatrit kukullave, po doja edhe katër shoqja me vete dhe mami më shkoi, ishte detyruar të merrte edhe shoqjet e mia që të ndiqnin zësu ndjen shfaqjet e teatrit kukullave aso koha. Tani që jam një nën vet, vajza ime është absolutisht një ndjekse shumë e rregullt e teatrit dhe madje kur nuk e çoj një javë fillon dhe mërzitet. Po. Dhe tani ka arritur në një pikë që është bërë bër kritike e shfaqjes. Po, nuk e tha kjo, po. Nuk më pëlqeu muzika, për shkak të diçka e kështu. Mam. Po kjo. Mam, nga era fundit ishte shumë zhurmë, shumë më fort ishte muzika se sa herën e kaluar. Jemi ca, do t'i shtojmë këto. Ti bashkë madi. Ne nuk kemi thjesht publikun e fëmijëve, po janë të prindërit. Dy fish, katër sy kanë, katër sy kanë që i gjykojnë. Është më vështirë se do të mbash qetësinë, do të mbash edhe fëmijët qetë, por që bravo, bravo. Edhe jo vetëm për fëmijët. Edhe një sekret, për shembull, nga që edhe Jori është aktore te Teatri i Kukullave, Jorida. Po, Jorida. Neve sa herë që kemi ndonjë gjë aty, i them Teatri i Kukullave. Kjo është një batutë që ne të tjera ti ngacmojmë gjithë. Zërat që bën Jorida për shfaqjen Borbarda dhe Stadjusat janë fantastike. Po, është një princ që i di. Ma bëri kurioze më shumë më pas. Shumë e bukur. Ne të dy. Unë me Rominën duke hyrë, ku e keni fëmijën? Po ja japun fëmijën hua. Këtë mundjavë. Një mundjavë, okej. Okay. Jo, është një punë shumë e lodhshme, se nëse aktori ka vetë një instrument, një aktor i teatrit kukullave. Duhet të sjellë emocionin nëpërmjet kukullës. Nëpërmjet kukullave. Duajtur vetë shfaqje të për fëmijë, po jo me kukulla, por me personazh si aktor. Po është dy fishi energjisë që ne harxojmë për një shfaqje të rriturish. Duhet ti jesh 100% që në tënë që të atësosh dhe në fund. Ashtu është, pra të dashë është i kues, sot me në nesër të teatrë eksperimentali, ora 20, Indian Party. Indian Party. Tani, ne do jemi në resht të parë sot, apo jo, këtë fusim i ne, prima fila, thonë italianë, të aty, resht të parë. Gjo, ka resht të shtatë, më të mirë, po i shë do më mirë. Sa do pojë, ta, keni parasysh si gjë. Në mes, gjë shumë mirë. Radha e 5 e 4 janë idealet për
për ta shijuar shfaqjen. Po, dhe ne do vim ta shijojmë sepse nuk duhet të. Doja të thoja edhe diçka, me këtë shfaqje Madi ka guxuar shumë. Sepse është një tekst i guximshëm, janë karaktere shumë të guximshme dhe më kot ne kemi vënë plus 16. Po. Është shumë e rëndësishme që publiku ta shohë atë plus 16. Po. Është një shfaqje vërtet një komedi vërtet e fortë, e fuqishme, po që përcjell edhe shumë mesazhe nëpërmjet karaktereve. Fantastike, është shumë mirë që e thamë edhe këtë dhe ju na keni sjellë një super energji në studio sot dhe na keni kënaqur. Super soul. Po, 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 patjetër. Ishte shumë kur thanë që shkoi shumë mirë me njëra. Jo, jo, jo. Ose jeni aktorë shumë të mira. Jo, jo, lëre këtë tani. Lëre këtë tani. Lëre këtë tani. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Suksese jo vetëm te kjo shfaqje, por te gjitha që merrni për sipër. Do shihemi sonte. Po, ju presim në Dark, mos mungoni. Jo, jo. Sot do vim. Radhë 4. Shumë faleminderit. Radhja 4 karikatë 2. Rej, komplimenta edhe për këngën që bërë. Oh, faleminderit. Filluan që u bërë tjafra. Videoklipin jo, sinqerisht, më pëlqeu. Por deri sa arrita të ta thoja, më pëlqeu komplimenta. Faleminderit. Një bashkëpunim shumë e mirë me Erën. Faleminderit. Shumë respekt e kam shumë gjanë, është një super vokal. Oh, ja. Faleminderit. Ua, se arrova diçka të fundit. Ua, kostumograf, skenograf është burri im. Para se ta thojë poezia dhe ta. Ua, se për mua. Po duhet të them që Eldo ka bërë diçka shumë veçantë, duke qenë se Madi e ka menduar skenografin të gjithën të bardh. Eldo i ka sjell shumë ngjyra me kostumografin e tij. Po, domethënë kemi lënë çdo gjë shumë neutrale, skenografia është e bardh dhe ngjyrat ja ka përcjell personazheve. Për ta qëndisur tamam edhe një shfaqje. Pra, atmosferën e ndjarjes sigurisht nëpërmjet kostumeve. Të puthit, të falenderoj shumë. Me që gruaja jote të falenderoj. Puta u. E thënë nga ti blen ndryshe. Jo, jo. O, zot, sa u knaqëm. Okej, do t'ikim publicitet dhe shihemi pas pak. Vajza, faleminderit. Faleminderit. Shumë suksese.